Deixa-me a form div login, por exemplo. Form kemi action autocomplete, le themi off. Edhe bëjmë një label for username. Username. Edhe një input me text username. Edhe mund të jetë një placeholder për shembull John Smith ose diçka, çka do të jetë. Edhe e kemi të njëjtën, mirë po, është fjala për password. Këtë e lëmë sprast, këtu i themi password, edhe këtu i ndrojmë në password. Shkojmë këtu, hapim këtë file, dhe shumë që kemi këtë form. Ta shojmë pak se si bëhet stilizimi për shembul i kësajtë. Ja të themi, login, edhe bëj themi 300 piksela, padding 20 piksela, background color le themi njëra prej këtyre, ja të gjej një ashtu më të letë, edhe të qojmë që a kemi, e kemi kështu, është regull. Ti themi margin lartë edhe poshtë, le themi nga 80 piksela, ndërsa majtas dhe gjastas të përcaktohet automatikisht. E tash kjo është e për boxin, tash qojmë për regullim të formës. Ok, i themi label, në mënyrë që labelat kemi thonë që renderohen, renderohen si, do më thonë, display-in e kanë inline, na duhet të themi display block, edhe ta shojmë që kanë dalë, do më thonë, kontrolat poshtë, edhe kontrolat janë inline, mund të themi për shembull edhe kontrolave, inputave, të renderohen block, edhe mandej mund të themi për shembull një margin, button për shembull, nga 5 piksela, jashtë. Ose tash, mund të kem këtë kështu, dhe të definoj, vali, një regull tjetër, kjo të jetë vetëm për label, ndërsa kjo të jetë për inputat, e që inputat, shembull të zonë, do të kenë 5000 piksela. Këtë të e bëj me button, type submit, edhe login, për shembull. Ja ta shojmë kështu. Tash, kjo përveç se që do tjetë display block, do tjetë edhe width 100%, ja shohim. Mund të ketë një padding, për shembull nga 6 piksela në qdo on, ja të bëjmë refresh. Vetëm se tash, po i them padding 2%, dhe kësaj po i them 96% në mënyrë që mos në aprishet pamja. Okej? Po i them border 0 piksel, tash dhe qojmë që kjo ngjyra zezë dhe të largohet. Ja, kështu. Let jetë kjo pak ma e madhe. Kështu. Edhe mund kemi border radius prej 6 pikselave për shembull. Edhe shojmë që fillun pagës me marë formë më ndryshe. Këtu mund t'i vendosi disa simbolis ylla, dhe kështu. Këto username e këto labelat mund t'stilizohen tutje, po e stilizohen edhe button, le themi me pikspari border 0, ku ta di një padding prej 8 pikselave lartë edhe poshtë dhe 15 piksela për shembol anësh, të shenë që a kemi arrit diri tash është kjo pamje.
mund tjetë edhe më e madhe kjo. Ops, më falni. Jo këtu, po këtu poshtë. Po e manipuloj më shumë ngjyra, edhe mund t'i them button hover. Një background color, ku ta dione, le themi e bardhë për shembull. Vetëm sa ta shihni që po ndryshon, ja kështu. Ja kështu bëhet stilizimi i formave, edhe mund të aplikohen edhe shumë rregulla, shumë veti tjera. Mund t'jetë për shembull këtu edhe një hënjesh, që thot log in për shembull, ja kështu. Këtë mund të stilizojmë tash vetëm hënjë për elame që s'kemi hënjisha tjerë. Mund t'i them text align center, edhe mund t'i them margin 0 lartë dhe poshtë, në çdo anë 0, ja, kështu. Mund t'jetë vetëm poshtë 20 piksel për shembull, ja, kështu. Edhe kjo mund t'ket një ngjyrë ta ti tjetër, le tjetë e bard, ja kështu, ose mund tjetë grej, ose mund tjetë qëka ta, ja kështu. Edhe butoni mund të ketë për shembull, ta sëmë le të themi, ja këto bord radius, edhe ja këtë kemi. Mund të ketë edhe veti tjera text transform për shembull uppercase, ju mund definoni mandate qëka të dëshirani, ja kështu. Ose kjo mund tjetë grej. Ja, kështu. Edhe color e kësoj më ndihë mund tjetë. White, të më thënë është një gjyre bardhë, ja, këja u lakështu me fjallë. Ja. Kjo është se si stilizohen format. Kështu. Nëse dëshirani, mund shohim edhe stilizimin e kontrolave tjera, mirë po vlejnë të njëjtat regula. Okay. Tash në vend të zgjedhjes do me thonë me hënje, do të shohim me field set. Le të themi që kjo logini tash nuk është hënje, po e kom, ose po e lasi regull, nuk ka problem. Tash mund t'i them unë këtu brenda, ku janë elementet, mund t'i them field set, legend, login, edhe tash brenda field setit është kjo përmbajtje. Edhe shojmë, e kemi kështu, mund të alargoj këtë, kemi kështu, edhe tash mund të stilizojmë field setin edhe legend. Okej, hajtë të stilizojmë pak field set, le të themi atë backgroundin e njëjtë që e patëm më lartë. Background color, edhe mund tjetë jakështë përshim. Ose ajtë të gjejmë atë që ishte më herët. Cili ishte? Edhe kjo bërë. Ups. Ja, edhe kjo bërë, s'ka problem. Vetëm sa të duken pak më shumë kontrolat. Ose mund t'jetë light gray për shembull. Edhe tash mund t'i themi kësajt border një piksel solid për shembull jakështu, vetëm sa për ta po. Edhe tash mund t'a stilizojmë legend, mund t'jetë për shembull me këta ti, po japë qëfar dë vlera, nuk po mendojemi shumë, vetëm sa ta shihni që qka po ndohë. 6 piksela për shembull, mund të ketë një padding 5 piksela, 20 piksela, edhe ja shojmë tash, fillojmë në ndryshumë, color mund të jetë kjo e bardhë, ja kështu, shihni që po stilizohet, nëse du mund të them margin 0 piksel auto, duhet shkoje në mes, ja kështu. Ju mund mandej të stilizoni si të doni. Ja shojmë që arretëm me bo pak stilizim, dhe me thonë në field set, legend. Dhe legend. Okej, kjo është
Ja, këtu është një shembull tjetër, I marrën nga libri. Ja ju mund të shkoni këtu, edhe vetëm se e keni në kapitull tjetër. E gjeni këtu. Mandej jo. Un po eci tutje.